Partia Demokratike po përgatit terenin në strukturat e saj për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në vend. Në këtë mënyrë, për të gjitha strukturat në bazë është dhënë porosi nga kryetari Basha për riforcim të strukturave. Në një intervist për Report TV, sekretari organizativ i Partisë Demokratike, Eno Bozdo, thotë se demokratët kanë një panoram të qartë këtë vit, ringritjen në bazë të strukturave dhe përballje me të gjitha format me qeverinë. Ky riorganizim bëhet që Partia Demokratike të jetë në situatën e brendshme të saj më të mirë për të përballur me këtë qeverisje. Sigurisht, bashkë me kërkesën tonë për zgjedhjet parakoshme, një kërkesë e cila praktikisht duket që rezonon gjithësisht. Fronti kryesor është opozita, do të thoja, e ashpër pa kompromis kundrejt qeverisjes, kundrejt problemeve të shumta që kjo qeverisje i ka shkaktuar Shqipërisë dhe shqiptarëve. Sipas sekretarit organizativ të Partisë Demokratike, mbajtja e këtyre zgjedhjeve është kusht për nxjerrjen e vendit nga situata e rëndë ku është zhytur. Sipas tij, edhe eksponentë të maxhorancës janë të bindur se kjo qeveri ka dështuar me politikat e saj. Në biseda, do të thoja private, janë jo të pakt eksponentë shumë klarë të maxhorancës, të cilët pohojnë me z apo pa z, apo qoftë në z, faktin që kjo qeverisje është absolutisht po çon vendin drejt një drejtimi të paditur. Ka një konsensus për t'i dhënë një zgjidhje vendit nëpërmjet zgjedhjeve të parakoshme. Në kushtet kur demokratët do të kërkojnë zgjedhje të parakoshme, paralelisht po hartohet programi i qeverisës së PD-s. Ne duhet jemi gjithmonë më shpejt gati për të përballur në një fushatë elektorale, e cila potencialisht do të çojë Partinë Demokratike drejt qeverisës. Ndoshta është pak herët për të folur për një program. Besoj në muajt që vijojnë, ne do kemi edhe mundësinë të shpalosim platformën tonë, idenën tonë, në mënyrë që kurdo që të jenë zgjedhjet, dhe unë besoj që ky vit ka për të qenë një vit zgjedhor, ne të jemi gati